Presidenti Hashim Thaçi nga Brukseli ka thënë se letra e dërguar nga presidenti amerikan Donald Trump është një mesazh për unitet në arritjen e marrëveshjes finale Kosovë-Serbi. Ai teksa ka folur për rëndësinë historike të kësaj marrëveshjeje, ka thënë ndër tjera se ushtria e Kosovës është proces që nuk ka kthim mbrapa. Ushtria e Kosovës ka qenë ashtu do të mbetet në shërbim të gjithë qytetarëve pa dallim etnik në gjithë territorin e Kosovës dhe duhet fokusohemi për hapet e më të tjeshëm për NATO, për procesin e partneritetit, për pashë dhe integrimin në NATO. Prandaj e theksoj edhe një herë, kjo që është themelimi i shtetit është punë e krye, e akceptuar edhe në rrafshin ndërkombëtar, tani mbetet përgjegjësia e punës më të. Sipas presidentit, letra e Trumpit pas 11 vitesh është edhe njëherë pozicion i qartë mbështetje unike të SBA-s ndaj këtij procesi. Lavdëroi edhe përfaqësuesen e lartë të politikës së jashtme të BE-s, Frederica Mogherinin. Mendoj se mesazhi i presidentit Trump është mesazhi Shteteve të Bashkuara të Amerikës për qytetarët e Kosovës, për leadershipin kosovar, që të punojmë në mënyrë sa më unike dhe gjithëpërfshirëse në mënyrë që të përmbyllim këtë proces të rëndësishëm me një marrëveshje finale që nënkupton njohjen reciproke, ndryshimin e zyrtarëve 2024, antarësimin e Kosovës në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Unë vlerësoj lart udhëheqjen e zonjës Mogherini, ndiem tepër mirë për koordinimin e plot të Bashkimit Evropian me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tha që ka folur edhe për draft marveshje në propozuar nga Kryeministri Ramush Haradinaj, të cilën e shesi të mirë së ardhur. Roli im dohet kushtetuz dhe ligjor, unë kam mirë pritur dhe mbështesu që shumë ekipin negociator të votuar në Kuvendet Republikës e Kosovës, pres një angazhim konkret dhe gjithanqëm të këti ekipi. Kurse LDK në ekip negociator, tha që e shesi mundësi për të kontribuar në dialog. Lësoj që njerëzit edhe në lidhje demokratike me përvojën e tyre institucionale, shtetërore dhe të negociatave të mëjashme do të mund të afirmonin këtë proces dhe do të mund të japnin cilësi apo vlerë shtuar këtij procesi. Presidenti edhe njëherë shprehi bindjen se mos liberalizimi i vizave është i padrejtë.